الحمد لله رب العالمين يا رب، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء من شيء باد. وأصلي وأسلم على أشرف الخلق المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذو الجلال جثني فالندرويم dhe vetëm prej ti ndim dhe falje të mirë fillt gjithnjë kërkojmë. I madhi Allah dhul gjelal, ti e i pari pa fillim dhe je i fundit i pa mbarim, ti e i vetmi që jep jetë, që merr jetë, që përcakton gjini dhe që jep furnizim. I madhi Allah, sikur në këtë moment gjumaje je i falenderuar gjithherë, po me theks veçant në këtë moment gjumaje të falenderojmë që kem bjell dhe instalu imanin e pastërt për ty. Iman që jep shije jetës tonë, punës tonë, veprimtaris tonë, dynjas tonë, dhe jemi të bindur se do t'i japësh edhe ahiretit tonë. Të falenderojmë i madhi Allah dhul gjelal që zemra tona i pastrove nga çdo zili, urrejtje, nërskamze, tradhti. Të falenderojmë i madhi Allah që koka tona i mbushem për plot njohuri të pastërta, pozitive, progresive, produktive, për të mirën tonë, të familjes tonë, të dhejët tonë, të fesë tonë, njerëzis në përgjithësi. Të falenderojmë i madhi Allah që na dhurove prindë, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove evladë, e që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, edhe kur ndoshta nuk jemi dhe aq meritor. Për shëndetjet selamet qofshin për Muhammed Mustafan, mësusi njerëzis, ambasador i rruzullit toksor, doktor i zemrave tona, shefaxhi i parë dhe i fundit. Nesër kur nuk ka dobi prej mallit as evladit, do të jetë Muhammed Mustafaja që do të ndërmjetësoj për gjithata dhe ato cilë dhe cilat kanë shqiptu, kanë besu dhe kanë konkretizu La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, sot jam i inspirum të flas nga një ajet kuranor i kaptinës El Araf, ajeti me numër 199, që flet për një mesaj të madh për ne si umet dhe si shoqëri, që flet për një kulturë shumë të lartë të ati umeti që do ta praktikoj këtë, që flet për një edukim, për një formim shumë të fortë, të mirë të çdo individi dhe të çdo shoqërie që janë të pajisur me këtë virtyt. Flet për virtytin e kërkim faljes. Të dashurit e mi, gjithherë tek ne si popull është transmetu se kërkimi i faljes të gjburnan, ta ul autoritetin, të dopsan. Mirë po, gjithmon është fol nga ky islami ndritëshëm dhe nga kultura jone mirë fillë shqiptare se falja gjithmon të forcan, gjithmon të ngrit dhe asniherë nuk të gjburnan. Allahu thot khudhil afua wa mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Po i thot Muhammedit alayhi salatu wa salam, o ti Muhammed, pranaje kërkim faljen, tregohu i mëshirshëm, urdhëro gjithmonë për të mirë dhe ktheja shpinën ignorantëve, ktheja shpinën të paditurve. Të dashurit e mi, çdo njeri që merr frym mbi sipërfaqen e kësaj toke është gabimtar. Nuk është gabim të gabosh, gabim është të vazhdosh në gabime. Aty ku ke kuptu se je gabim, je ndal, është e mjaftushme. Njeriu nga njerë flet fjallë që e plagos
dhe e vret zemrën e tjetrit ma shumë se që mund të plagos dhe të vras zemrën e tjetrit me plom. Nga njerë flet gjëra që ja plagosin zemrën, nga njerë flet fjall që ja prish gjithë të rezin e jetës e ti si individ, si familje dhe si vizion ku e ka për të arrituraj. Njeri nga njerë bën veprime të cilat një losin mardhënjet me të tjerët dhe kryon pengesa, kryon gremina, sa që është vështirë të riparash në jetë apo gjatë procesit të jetës. Allahu nuk e don urrejtjen, nuk e don gabimin. Ama, kë vetë është Allahu Dhul Gjelal që na ka mësuan edhe formën e kërkim faljes, pasi që na ka kriju neve si gabimtar, si njerës që gabojmë. Asni njeri nuk është i pagabushëm, e Allahu vetë, pasi që na ka kriju në këtë formë, na ka mësu edhe formën e kërkim faljes. E po jafthave me sinceritet, me lejen e Zotit rregullohet gabimi, e ajo është më falj, që i thu njeriut, e estaghfirullah, kërkoj falje i madhe Allah, që ja drejton Allahu Dhul Gjelal këtë kërkim falje. Kërko falje për atë që ke bërë, nëse e prishe, mundohu të ndryshash dhe të regulosh, nëse ftu e zemrën e tjetrit, mundohu të fitash për sëri, dhe këtë arrin dhe çdo njeri e ka mundësin për me bë. Të kërkosh falje, do në thëtë, ta qëtësësh një zemër, që po ta leje në këtë formë të që rregulluar, ajo gjendje do të sjell një gabim edhe më të madh. Do të mbushet me mlef, do të mbushet me urrejtje, e ndoshta do të vjenë i barazim, subhanallah, me fatalitet. Të kërkosh falje do në të thotë të rregullosh ndërgjegjen tone dhe të stoposh mendje madhësin dhe egoizmin tënd që ekziston në çdo zemër apo shpirt të çdo njerëzit. Të kërkosh falje do në thotë të gëzosh Zotin Dhul Gjelal dhe të zemrosh shejtanin e mallkum. Allahu më së shumti gëzohet me kërkimin e faljes që ja bën njeriu njeriut dhe krijesa Allahut. E më së shumti që hidhrohet me kërkimin e faljes është shejtani i mallkuar. Zoti ynë është faljes. Shumë e don faljen. Kërkimin e faljes dhe e do atë njeri që e pranon kërkimin e faljes. Në momentin që Hazreti Ademi a.s. me bashkëshortën e ti, Hazreti Havën, gabun dhe ngrënën nga jo pem, e ndaluar që Zoti ua kishtë ndalu, ata me njëherë që e kuptun gabimin, i kërkun falja Allahu Dhul Gjelal, dhe Allahu Dhul Gjelal ua fali gabimin atyre. Kur gaboj shejtani, leje që nuk gaboj, leje që nuk kërkoj falje, më falni, leje që nuk kërkoj falje, mirë po u bo mendje madh, kokë fort dhe tha, unë jam më i mirë se kë, Ademin e ke krijun nga balta, mu më ke krijun nga zjarri, unë nuk i kërkoj falje njeriut, nuk i kërkoj falje Hazreti Ademit, dhe për këtë arsye, Allahu e përjashton nga mëshira e tina. Allahu i përjashton të gjithë nga mëshira e ti, ata njerëz të cilët me vedije, me qëllim, nuk i kërkojnë falje, edhe pasi që ju është qaru se je gabim, thët po, jam gabim, po kur këtina nuk ju nënshtruna. Të kërkojnë falje nuk është dopsi. Të kërkoj shfalje nuk është turp. Të kërkoj shfalje nuk është as pak
ullje e autoritetit. Por të kërkosh falje është trimni, është fisnikri, është mbi të gjitha të ngjash njerëzve të mirë që i ka krijuar Allahu Gjellëshanu e Gjellëgjelalu. Një shembull profetik, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam ishte duke bisedu me kurejshetët, ishte duke bisedu fjalë për t'ua përfitu zemrat e tyre dhe për t'ua sqaru mesazhin hynor. Mirë po ndërhyri njëri nga mbrapa, Abdullah ibn Mektumi, i cili ishte i verbër. Ai nuk dike se me kësh profeti në mexhles. Ai nuk pake dhe nuk e dike rëndësinë asaj bisede që ishte. Se janë nga njëherë do biseda shumë të rëndësishme, nuk ban me ndërhy se këputët biseda dhe mesajë du të me fillu prej fillimit. Ty jap një shembull praktik. Tha imami shkoj dikon për të negociuar në një marim, në një mares folke, dhe imami e pake se shumë afër është, më ngrita e me shtri dorën. Tema ishte nxet. Mirë po me zinë ndërhyni, o imam hini vakti i namazit. Imami nuk e ndëgjajke, se për fillin me zinin. Vashdoj, po me zinin nuk nalët, për sëri duke im shumë. E në moment që ta ndalësh këtë bised, o, du të me fillu për fillimit, a peta një fjallët. E kur i ra për streti me zini, imami ja këtheju, tha që hini vokti e mura vesh, kalëzëm ku ti del. Për një fjallë mësëm për nga burë, edhe profeti Muhammed ishte duke fol, mirë po, aj nuk e dike. Dhe u mërzit shumë Muhammedi a.s. Sa që nga kjo mërzi, Allahu me urgjense ka zbrit Gjebrail Eminin. Dhe e ka qërtu Muhammedin alayhi salatu wasalam dhe tha shko kërkoj fali Abdullahut i cili është i verbër, ai nuk e ka ditë ngjarjen me ka je duke bisedu dhe për çfarë je duke bisedu, e ai kërkoj ke mësëm diçka që ka mësuar Zoti o Muhammed. Tha kërkoj falje Abdullahut, kërkoj më falje dhe mu nga ky veprim. E Muhammedi alayhi salatu wasalam u ngret dhe ku e takoj ke këtë përsan, unë ngrit ke në këmb, e përqafoj ke fart, dhe i thëj ke, për hatrin tan, për vlerën që e kiti një si njeri, ha? Sa Allahu atë e cili e ka sprovu me humbjen e dy syve, ha? Allahu Dhul Gjelal ka përgadit që problem shumë të madhë për mbotën tjetër. Pa unë ngritëm edhe të përqafoj dhe këtë e ka bërë deri sa ka ndru jetë Muhammedi alayhi salatu wasalam. Në luftën e Uhudit, për deri sa ishte duke i rënditur safat, ishte duke i rëndit safat Muhammedi alayhi salatu wasalam, njerë ishte i shno shumë dhe me atë shkopin nga misfaku i ra dhe tha mbledhe pak barkun, e a i tha më vrave ja Rasulullah. E Muhammed a.s. me njëherë i kërkoj falje, tha kërkoj falje që të vrajta, tha nuk mjafton vetëm kjo, tha une nuk ta pranoj kërkimin e faljes, pa ta këthy edhe ty në atë formë ashtu si që mërave, tha ngriti robat, shplo e barkun, dhe praj Muhammed a.s. ashtu njejt, të gjithë shokët ishin dëshokum, ky po i bjen trupit fizikët të Muhammedit, shkoj edhe e përqafoj. Tha pse veprove kështu vëlla im? Tha veprova kështu, tha se e kam ndjenjen që unë e kam mbyt në këtë luftë. E dëshirova që unë t'jem i fundit që e kam prek likurën tënde ja Rasulullah, e shpresoj shefatin tan nesër kur do dal para madhnisë Allahut xhallashanuhu ve xhallaxjalalu. Dashurit e mi, falje kanë kërkuar njerëzit më të mëdhej se sa ti dhe unë. Hazreti Omeri ishte duke mbajtur hutbën ditën e gjuma në mimberin e Rasulullahit sallallahu aleyhi wasallam, ishte duke dhënë mesazhe të mira të fuqishme. Mirë po një grua nga lartë ngriti zërin dhe tha gabove o prisi besimtarve, nuk është ashtu. Dhe pasi u sqaru meselja dul që aja ka pas të drejtë. Dhe Hazreti Omeri hypi përsëri në mimber dhe i kërkoj falje grus dhe masës në përgjithsi. Profeti Muhammed thoshte, nuk është e hishme
që dy musliman të mos flasin 3 dit mes veti, e nësa ata nxihen me njëri tjetrin, më i miri prej tyre, është ai cili fillon i pari duke i thonë selamu aleikum. Imaginani dashurit e mi, imaginani, sa familje shqiptare do të ishte më e qetë, si ku në ato familje të mbretërante kultura e kërkimit të faljes. Imaginani, sa qifte do të ishin akoma zbashku me njëri tjetrin dhe nuk do t'i leshin fmit në rrugë e tima, si kur të mbretëron të ta të dy kërkimi i faljes. Imaginani, të dashurit e mi, sa konflikte do të parandaloshin, si kur se pas çdo mos marveshje të individve të mbizotron të kultura e kërkimit të faljes. Imaginani dashurit e mi, sa rrahjet, sa ferjet, sa vrasjet do të parandaloheshin, si kur para prakisht të ekziston të formimi, kultura, besimi i të thonit ati personit, kërkoj faljes e jam gabim. Kërkimi faljes nuk duhet kërkohej vetëm nga i vogli. Ne imi mësu, kjo është ma i vogl, nëse kjo nuk më kërkojn falje, unë kur nuk ja pranaj, apo nuk ju nënshtrojnë aktina. A i dini sa lezet dhe sa e shiret shme është që të kërkojn falje i madhi të voglit. Sa bukur do t'ishte qeveritari, kur ndaj një veprimit që e ka bërë, të pa mendu mirë, të pa analizu mirë, edhe din që është gabim, të kërkon falje. O Zot, i bona 42 vite, halon në troje tona shqiptare, nuk e po është një qeveritar, pas një veprimit që e ka bërë të gabushëm apo vendimi, të del paramosës, të jep dërheqje, apo të kërkon falje. Kurse e shohim në për vendet skandinave, apo në për vendet të tjera, vetëm treni që është vonu një minut, ai kërkon falje dhe jep dërheqje. Ku me dit ai shoferi gaza i galon ma shumë, mirë pa ai shep për gjetësi dhe kërkon dhe thot falje. Të dashurit e mi, ka shumë lezet kur mësim dhonësi i kërkon falje në zonësit, ndoshta për ndonjë ngritje të zërit, apo ndoshta përdorjes ndonjë fjalje të pavend, apo ndonjë notimit me inat apo me urrejtje e që nuk ja ka dhënë në meritën. Kur prindit i kërkon falje fëmijët të ti, a sa do të rritët e të edukohet këj fëmijë, që kur të rritët, këj do të thëtë nana jeme më ka kërku falje, babaje më ka kërku falje, edhe unë do të kërkoj falje. Nuk është turp ti kërkon falje burri gruz, të ne jemi mësu vetëm grujat na kërkon falje neve. Jo, është burni, është qytetari, është islam, është formim, që burrit i kërkon falje gruas, nëse e vërtetan, se vërtet ai është, do thot gabim. Dhe krejt në fond, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam tha, kur ta falesh një fjalë, mendoje, mirë, që për të mos ti bish pishman e të kërkosh falje miniher nesër. Por nëse e ke thonë, dhe është vërtetu se është gabim, kërko falje dhe kërko halalëk. E nëse nuk e bën sët, nesër do të paguat shtrejt në botën tjetër. Allahu ketë mirat që ti i ke bo, ka më ti marë, e ka më ti adhonën ati personit. E të ligat të këqijat e ti, ka më i amarë ati, edhe ka më i hudhën të këti. Dhe e dyta, a i cili nuk pranën faljen, thotë Muhamedi a.s. nuk është njeri i mirë. Profeti thotë, nëse personi i kërkon falje tjetrit, dhe ky nuk ja pranën faljen, ky njeri nuk do t'i afrohet nesër, kërojt të keutherit, nuk ka me ju afru, ky njeri që nuk ja ka pranu faljen tjetrit. Në ke lëndu, s'ta fali. O burë, falja sa e ka kuptu. Falja sa e ka gabu. Po edhe nëse e ka bo me vendije, dhe tash i ka orë vendije e shëndosh, falje, se ti e tash busi, ti e duke ungrit, dhe ti e duke e marrë shpërblimin e Allahut Gjellëshanu, për këtë botë dhe për botën tjetër, Allahu na përdor për mirë dhe për hajrë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.